transmetohet me një hadith nga di fëmijë të rinj që kanë qenë kohën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Njani prej tira është qujtë Habbe, o qëtëri Sewa, të ditë kanë qenë fëmijë të Khalid. Transmeton Sunen Ibni Majës se thonë ata kemi hinte për nga meri sallallahu alaihi wasallam, e a ishte duke kri një detir, duke e ban një punë në shtëpinë e ti. E pastaj ju drejtua për nga meri sallallahu alaihi wasallam këti dire fëmijëve dhe i tha: La te jesa min rrizk, ma te hezzezet ruu sukuma, fe innel insane te liduhu ummu ahmar, lejse alej kish e i thijab, thumme jerzukuhu Allah. Ju drejtua për nga meri sallallahu alaihi wasallam këti fëmijëve dhe i tha: Tha mos u brengosni, mos u brengosni dhe mos u mërzitni, mos u brengosni për rrizkun për arsije, se përderisa koka e juaj, përderisa koka e juaj tundet dhe është gjallë, Allahu subhanahu wa taala ka me ushqy. Këtë obligim Allahu e ka marrë për si për vetë dhe tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: Fa inna al-insana talidu ummu ahmar laysa alayhi qish. Tha nuk po e shihni se si Allahu subhanahu wa taala pelin foshtjen fëmin pa tesha, pa robe. Kush është ai i cili i porfonizon me robë? Ti vllai dashur musliman, ti me këtë kat pedan, ti këto kat që i ki ble me 600 mark, a thua në najitë të kalin me këto kat, me këto robe që ta kanë zbukuru trupin tanë, a ki lin ti një dit me këto robe ajo? Për nga meri sallallahu alaihi wasallam dhe gjo se shka po thet, a i të kalin, të ka bon që të linsh i gjveshur, kush të ka vesh? Allahu subhanahu wa ta'ala të ka vesh. Për ata për nga meri sallallahu alaihi wasallam një hadith të vërtet thot, kë hadith është hadithul kutsi që transmeton për nga meri sallallahu alaihi wasallam për Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe ka thonë: Ja ibadi, kullukum ar, gjdo njani prej ju shash i gjveshur, festeksuni eksukum, lipni që t'ju veshi un dhe ju do të vesh. O ropë të mi, gjdo njani prej ju shash i un, lipni që t'ju shtjej, un e ju shtjej. O ropë të mi, se cili prej ju shash i humbër, kërkoni udhëzim prej meje, unë do t'ju udhëzoj. Kështu me radhë Allahu subhanahu wa taala e thërret robin më të dashur të tij dhe i thot: Ja ibadi, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahidin. O rob të mi, po të mledhin gjithë njerëzit dhe gjithë gjinët në një fush të rafsh dhe çdo njani prej tyre të më lip, të më kërkon kërkesën e ti të veçan që a i don, tha dhe une ja plotsoj gjithve dëshiren, ja jep ata që e dëshiran, nuk um pakohet prej pasuris time, vetëm se aqë sa pakohet oqeani ku t'hinje një gjelpar dhe del prej uj. Sa ka mundësi me morë kjo gjelpan prej uj, qaqë pakohet ajo që ta jep Allahu subhanahu teala tije në pasurinë Allahu subhanahu teala. Për ata vullai dashur musliman, tije që po të thara asmi namaz, tije që po të sqarojmë këtë adhurim të madh, dojmë që ta tregojmë shenjën që të drejtohesh Allahu tanë pasonik, a i cili nuk len asnjëherë që të vdish i unë, a i cili të pasuron, tjep edhe ma shumë se sa kërkon, tjep dhe të ashton edhe ma shumë se sa atë cilën të ka dhonë, me kush nëse e faleminderon. Allahu ka thonë subhanahu wa taala: Wa la in shakartum la azidannakum. Nëse ju faleminderoni për ata që Allahu ja ka dhonë, Allahu do t'ja shtojë edhe më shumë. A keti dëshirë vëllai dashur musliman që Allahu t'i shtojë nimetet edhe më shumë, që Allahu t'ja japë ti edhe më shumë? Nëse dëshiron, Allahu subhanahu wa taala thërret me urtësinë dhe mëshirën e tij dhe thotë: Eja, parullu, lutu Allahu tanë, do të ashtoj ma shumë ata që ta kanë dhonë.